e ti. Zëja Teuta Arifi, 6 muaj në postin e zëvendës kryeministrit për çështje evropiane, 6 muaj zëri nuk janë dëgju fare, dje për një herë në operacit si postiere i kryeministrit dhe me vrap dërgoj një letër deri në Athinë, ku kryeministri kërkoj takim të nivelit më të lartë, ashtu thuj në atë letër. Dhe me thonë, shifet qartë se faqen e kësaj letre dhe me thonë, ju në nëshmonë shumë, sepse kërkon takim të një nivelit më të lartë. Nëse, ta shkojmë në temën tjetër. Përveç që dërguat letër, zonja Teuta Arifi, a biseduat konkretisht diçka në lidhje me çështjen kryesore, dhe me thonë me problemin e emrit me Greqinë. Sepse si që duket, çdo ditë që vjen tani më, përveç Greqisë që e ka të definuar qëndrimin e saj se për të inkuadruar Maqedonia në NATO dhe në Unionin Evropian, Maqedonia duhet të ndrojë emrin. Këtë qëndrim, tani më dhe vendet tjera, direkt, drejt për drejt, po i përcjellin këto mesazhe. Kështu thonë edhe vendet e bashkimit Evropian, kështu thot edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndonëse vizita e fundit e Rikerit ishte për t'ju dhënë një porosi shumë të qartë edhe juve, se s'ka më improvizime për antarësimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Nderojeni emrin nëse doni në NATO. Ashtu ishte porosia e Zotit Riker. Tani pyetja konkrete është cilin qëndrim prezentuat në këtë takim. Atë të kryeministrit, atë të popullit, siç thonit më parë në përkolumnat e juaja, apo në ndonjë qëndrim të tretë, apo siç lezova edhe në për mediumet të ndryshme, as pak nuk e keni hapur këtë temë për emrin, por vetëm keni dërgu letrën e kryeministrit. Pyetjen e dytë e kam për kryeministrin, ka një jafe më tepër që fshatrat e Karadakut, Shkupit dhe Likovës janë të blokuara nga rreshjet e fundit të dëborës. Për momentin janë të blokuara këto fshatra: Runic, Allashec, Gushinc, Lukar, Malin, Brez, Tanush. Këto fshatra për momentin janë totalisht të izoluara, të lënë vetëm në mëshirën e Zotit. Në këto fshatra nuk ka as kushte minimale për jetesë normale. Rrugët janë katastrofale për të arritur atje. Gjatë vitit, 10 muaj, këto fshatra janë parim. Nuk ka ambulant dhe mjek për këto fshatra. Gjendja ekonomike dhe sociale është tepër e rëndë. Jetojnë në një skamje të madhe, pa ndihmuar as pak institucionet e shtetit. Këta banorë për fat keq tani për tani, përveç mëshirës së Zotit, janë lënë në hares nga të gjithë. Zoti kryeministër, pse i lini në këtë gjendje këto vendbanime? Kur investoni në projekte jo profitabile, me qindra miliona euro harxhoni për këto projekte, investoni në projekte që ofendojnë shqiptarët, e kështu me radhë. Nëse kishin darë vetëm 1% të këtyre mjeteve që i kene investuar për këto projekte, si që janë përmendore të ndryshme, porta triumfale, apo reklamat që i bëni për qeverinë e juaj, apo si që ndërtuat teleferikun e Vodnës, këtyre fshatrave do ju kishit rregulluar gjërat elementare për jetesë. Zoti Gruevski, kur do të pastroni rrugën për këto vendbanime që janë të blokuara disa ditë me radhë? Pyetja e tretë është për ministrin e punëve të mbrendshme. Para gati 2 viteve ndodhi një incident tragjik në shkollën e mesme Zdravko Skretoski të Shkupit, ku si pasoj e këti incidenti humbi jetën nxënësi Muhammed Ali Jashari nga Kondova e Shkupit. Besoj se të gjithë shprehet keqardhje dhe atëherë për jetën e humbur të këti nxënësi, mirë po përveç shprehjes së keqardhjes në mënyrë deklarative, punët tjera në lidhje me këtë rast nuk shkojnë ashtu siç duhet. Si është e mundur që vrasësit e Muhammed Ali Jasharit të mos përgjigjen për këtë vepër të vrasjes, por të përgjigjen
për vepër tjetër lëndim të rënd trupor. Si është e mundër që ata vrasës ende të jenë të lirë dhe të bëjnë edhe krime tjera? Jeni me siguri të informuar, të njëjtët autor të vrasjes kanë bërë edhe krime tjera, vjedhje, një rast me siguri e dini edhe të një shtëpi e të një burgosëri politik që është Maqedoni. I njëjti që ka bërë vrasjen, i njëjti që ka bërë vjedhjen dhe ende janë në liri dhe askush nuk ndërmer asgjë. Dhe me thonë, pyetja direkte, si është e mundër që autorët e vrasjes të mos përgjigjen për vrasje, por për vepër tjetër të ngjashëm me atë të aksidentit në komunikacion. Me këtë jepni një shembull të keq, me këtë që nuk ndërmerrni asgjë deri tani, nxitni për fat të keq që të kemi edhe më shumë raste të tilla nëpër shkollat tona. Kujdes, sot ka ndodhur te familja Muhammed Ali Asharit, po nesër, nëse nuk ndërmarrim asgjë, mund të ndodhë te secili prej nesh. Faleminderit. Kaç. Благодарам. Патено до министерот за внатрешни работи, тука е заменикот министер за внатрешни работи. Повелен. Конформ лигјеве на Републиката на Македонија, Министрија пунуе të мрënshme, me njëherë me të pranuar lajmin se ka ndodhur diçka e tillë në një shkollë të mesme të qytetit të Shkupit, del në vendin e ngjarjes dhe konstaton atë se çka ndodh. Me njëherë pas kësaj, Ministria Punëve të Brendshme përpilon një kallëzim penal, në të njëjtin kallëzim penal potencohen si të dyshuar vrasësit e mundshëm të rijut Muhammed Ali Ashari. Edhe si që dine i gjithë opinioni, mëndej procedura vazhdojë deri në prokurori dhe në gjykatën themelore të Shkupit. Se çka më tutje ndodhë me rastin në fjalë, Ministria Punëve të Mbrëmshme në këtë drejtim nuk ka kompetenca të mëtejme. Ato që farishin në kompetencë të Ministrisë të Punëve të Mbrëmshme të delë në vend të ngjarjes, të detekton kryerësin e kësaj vepre penale, atë edhe e bën, përpilon edhe kallëzim penal, njëjtin e përcjell deri tek prokuroria dhe gjykata themelore, ndërsa mëtej se çfarë ndodh me rastin në fjalë, vërtet këtu nuk është kompetencë e Ministrisë së Punëve të Mbrëmshme, po është kompetencë e organeve të jurisprudencës, a siç e dimë gjithë, organet e jurisprudencës gjithsesi pushteti gjyqësor është krejtësisht i pavarur nga pushteti ekzekutiv dhe nga pushteti ligjvënës. Unë e di shumë mirë se prokuroria e ka ngritë këtë padinë. Mirë po prokuroria në bastë të çkajt ka ngritë këtë padinë. Në bastë të provëve që i ka dërzu Ministria Punëve të Mbrëmshme. Dhe ati janë bërë shkeljet e mdhaja drastike dhe me thonë kërë është bërë ekspertiza nga Ministria Punëve të Mbrëmshme. Dhe për atë qëllim, tash e kemi këtë situatë që vrasësit trejan dhe që vazhdojnë të bëjnë krime dhe mande vjedhje krime tjera janë të lirë dhe dhe të përgjigjen për një vepër tjetër penale që është si me pasbojnë dhe një aksident në trafik. Kjo është e vërtetë dhe nuk kam pyetje tjetër lësuse.